Në këtë episod do të provoj të jem një stilist, por jo një stilist do si do, por një stilist këpucësh. Boj, dale. Do t'ja dalë, do t'valë që të dizenjoj tre palë këpucë njëra mbas tjetrës? A ka mundësi ta mbaroj dhe t'ma shikoni kryeveprën time në fund, dhe me thonë dhe pastaj po deshët visheni, po deshët mos e visheni. Po më lini të qetë, lutem, të kryoj t'ashtë. Më ndishtni dhe t'a zbulojmë së bashkë.